jepi një Kiara apo çon mesazh për Miranën, do e marrim do e sjarrim të dyja bashkë në fund. Hidhe tani me forcë, me guxim. Da, da. Shumë titull. Kjara ti do ta mbash më. Çfarë kam bërë sot sa për njëri? Falesia sa ka bërë. Falesia. Kjara, duke qenë se të kanë lidhur e ndar shumë herë nëpër portale, publiko në story foton tënde me unaz në gisht dhe bëj tag Butrin Timerit duke shkruar më në fund i thash po. Me krenari e handënimin. Me krenari në të të të. Loser. Idi postë të të. Loser edhe krenar. Jepi Alpi. Turshit, si që kishe ti? Po ta këtheme dhe njëtën monedë. Për zotin. Mo të lutë fare. Kjara. Mbyllis ty të lutëm. Të lutem, mbylli syt. Gati? Jo. Mbylli syt. Jepi Albi. Sa me i natë kishte këtë. Do të ndihmoj pak Denisa këtë herë për Albin, sepse duke qenë se Albin e kemi edhe pak aktor. Do duhet që të imitoj perfekt Leonardo DiCaprio tek Titanicu me theks fjerak. Oh! Eja Denisa, Rose. Edhe Rose do ta bëjmë nga fjeri. Edhe Rose. Hajde, si. Hajde, sa do themi ne? Po, po, po. Pra Jack, u dion se e keni ato tekstet tuaja, mendonin çik. Nga fjeri, ë? Si nga fjeri. Si na. Jack, nga fjeri. Stai happy. Do më mbosh pis. Taksirati ke Denisa. I gati Rose. Jam gati Jack. Në fluturojme? Ore në theks? Tre goma. Isha një vajzere. E qa ka kjo kja që thua të ashti ti? Po ja, nuk e di. Ke emocione? Kam shumë emocione, Jack. Si e me? Po nuk e di, Jack. Me jaf pika mua për ty me të kjo. A mal me të bëfqa. Më su bëj. Më të bëme. Më u. Po dhe që në rrëzë në të. Hajde ullu tani, 20 pik i ke marrë sfidën e ke realizuar, por është momenti të shojmë nëse.